Nga Kuvendi i Kosovës flasim për kryeqytetin. Ditëve të fundit, Prishtina është vërshuar nga mbeturinat për disa ditë për shkak të mos intervenimit të kompanisë pastrimi. Sot gjeditës u shkarkua kryeshefi ekzekutivi kësaj ndërmarrje, Burim Kelmendi. Kryetari Prishtinës për Parim Rama ka folur për RTK-n teksa ka thënë se shkarkimi i tij vjen pas keq menaxhimit dhe parregullsive të tjera të evidentuara. Derisa Kelmendi nuk ka pranuar të flasë. Kështu është dukur krye qyteti për disa dit. I vërshuar nga mbeturinat për shkak të mos intervenimit të kompanisë pastrimi, e cila është e kontraktuar për menaxhimin dhe mbledhjen e tyre, pikërisht për këtë çështje dhe parregullsive të tjera të evidentuara në këtë kompani, u shkarkua kryeshefi ekzekutiv i kësaj kompanie, Burim Kelmendi. Kështu ka deklaruar kryetari i Prishtinës për Parim Rama në një intervistë për InfoPlus në RTK. Kompania pastrimi kemi gjetë me probleme të shumta, me kredi, faktikisht me pagesa që me gjona që nuk kanë pagu këtë deponin për mbeturina, kanë bo punësime pa nevoj, kemi të gjetë una prej auditorit, pra të ndryshme, dhe më dhënë ka pas pa rregullësi të shumta, edhe për këtë arsye kemi marrë vendim që ta shkarkojmë. Bordi faktikisht i ndërmarrjes pastrimi, kemi pas tentativa edhe më herët që ta bëjmë të njëjtën, mirë po, për fat keq, kemi pas sabotime të shumta, mirë po, personave të ndryshëm aty që kanë qenë në bord, tash kemi mri që ta shkarkojmë këtë drejtorin, kryeshefin ekzekutiv, dhe kemi vendosur ushtruesin e detyrës tash, kështu që prej tash e tutje do të ndryshojnë gjanat për të mirë në këtë ndërmarrje. Ndërsa RTK ka kontaktuar kryeshefin e shkarkuar të kompanisë pastrimi, Burim Kelmendin, përmes telefonit, por ai nuk ka pranuar të flasë.